Horoskopi ditor, 11 janar 2024. Parashikimi yjeve. Dashi, një prezantim publik do të shkojë jashtëzakonisht mirë. Njerëzit janë të zgjedhshëm pas ideve tuaja. Kur planifikoni një bisedë, mos keni frikë të bëni disa shaka. Ato do të jenë një qëndrim më tepër. Demi. Ndarja e njohurive tuaja me ekspertët do tjetë kënaqësi. Njerëzit janë të hetur të mësojnë për jush. Kjo për shkak se keni një shasje të qetë më si mëdhënja. Në rastin tuaj, në vend që të hiqni dorë nga studentët që po luftojnë, do të provoj një shumë lëshmëri të qasjeve. Binjakët, një marrëdhënie e pasionuar i ka rënë të saj në interesat të përbashkëta. Megjithëse ju admironi pamjen e mirë, ju nuk mund që të jeni me dikë që nuk ka kurrështje dhe inteligjencë. Nëse jeni duke kërkuar për një partner, mos u kushtoni shumë vëmendje paraqitjes. Do të jetë momenti për të qenë të hapur për të takuar dikë dhe që ngjall imagjinatën. Gaforrja. Formimi i një aleancë biznesi do të funksionojë në favorin tuaj. Ju punoni mirë me dikë që i pëlqen që të përqendrohet në aspektet financiare të gjërave. Kjo do t'ju lëtë lirë të merreni me elementin njerëzor të punës. Puna me klientët dhe shitja ju vjen natyrshëm. Keni talent të lidhur me njerëz që vijnë nga sfera të ndryshme të jetës. Luani, ju jeni shumë produktiv se çdo kush tjetër në grupin kur bëhet pjesë. Kontributet tuaja meritojnë një rritje pagë. Nëse nuk po merrni paratë shtesë që meritoni, kërkoni diku tjetër për një vend vakant. Mos hezitoni të aplikoni për pozicione që duken të papërshtatshme. Ju mund të shisni vetë lirë. Virgjëresha, fillimi i një projekti krijues do të jetë një ndryshim i mirëpritur. Kohët e fundit ju keni qenë të lodhur nga përgjegjësitë e familjes. Tani këto detyrime po fillojnë të paksohen. Ju keni qenë duke i dhënë një shans për të bërë atë që doni. Përfshirja në një aktivitet ose kurs të jetë do të jetë e shkëlqyer për ju. Do të jetë një mënyrë për të gjetur dhe kërkuar dashurinë ose në një nga studentët e tjerë. Peshorja. Mendoni për veten tuaj, të afërmit po përpiqen të imponojnë vullnetin e tyre ndaj jush. Përpjekja për të nxjerrë në pa veten tuaj kërkon guxim. Mos keni frikë të qëndroni përballë një ngacmimi. Ju nuk i keni përbërë shpjegim askujt, sidomos zgjedhjet mbi personalitetin tuaj. Nëse doni të zhvendoseni, ndryshoni vendin e punës ose adoptoni një mënyrë jetese tjetër. Akrepi. Kjo është koha e duhur për të braktisur pretendimet dhe për të folur me mendjen tuaj. Dikush do të shkeli det tuaja të drejtë për drejta. Mos u tërhiqni. Nuk duhet të jeni të egër, por vetëm të jeni të sinqert. Ndërkaq do të jeni të lirë të përmbushni një qëllim të pakapshëm. Shigjetari. Kapni mundësinë për të rritur të ardhurat tuaja ose kërkoni një ngritje pagash. Keni punuar shumë dhe meritoni të paguheni për atë që vleni. Do ta keni të lehtë të tërhiqni klientë mirënjohës, të cilët janë të gatshëm të bëjnë biznes me ju. A keni të bëni me një punojës i cili nuk do t'i plotësoj kërkesat tuaja? Nisni kërkimin për një punë të re. Bricjapi. Magnetizimi juaj personal është shumë i fortë. Përdorni ndikimin tuaj për të marrë një kredi, për të gjetur një punë ose dhe për të joshur objektivin e dashurisë tuaj. Vendosja e qëllimeve të larta është kritike. Vendimi për të ruajtur qëndrueshmërinë do të rezultojë në mundësi të humbura. Ky është momenti juaj të dashur bricjap. Shenja tjetër zodiakale. Ujori. Imagjinata juaj i gjallë duhet të kanalizohet në një projekt kreativ. Nuk ka rëndësi nëse jeni duke shkruar një libër, duke kompozuar këngë ose pikturuar portret. Gjëja e rëndësishme është gjetja një prize për impulset tuaja kreative. Disa njerëz do të ankohen që nuk jeni të gatshëm për që gati me të kaluarën, por mos e vrisni mendje. Ky është një aksident i cili në fakt nuk është thjesht aksident. Do të përmbushni potencialin. Peshqit. Do të kaloni një kohë të mrekullueshme për një fest. Shtyeni veten për të marrë pjesë edhe nëse ndiheni të lodhur dhe të shqetësuar. Do të gëzojeni veçanërisht duke folur me një person që ndan të jetë në interes me ju për çështjet shpirtërore.